Shëngjini është plazhi më i madh. Kjo qytetë turistike është ndër më të preferuara të zonës së Veriut. Plazhi i Shëngjinit është rënor. Vendet më të bukura të zonës janë Kune, Laguna e Vajnit, por nga bukuritë e rralla është vendi që quhet Rana e Hedhun, në breg të detit Adriatik rreth malit të Rencit. Ky i fundit është një plazh shumë i vogël, ku është vështirë të harrihet në këmbë. Si një monument natyror, një mal ngrihet mbi detin duke krijuar në breg një plazh të vogël rranor, të krijohet për shtypja se dikush e ka hedhur aty rrën, ndaj dhe vendi ka marrë këtë emër. Shëngjinit është e pasur me hotele të gjitha kategorive. Më së shumti vizitojnë hotelet ku çmimet e ofruara janë nga më të mirat. Gastronomia e zonës karakterizohet nga peshku në prush, si dhe gatimet karakteristike. Aty ku banohet freskia e zonës natyrore të pishave, në atë të zonës detare të detit Adriatik, pikërisht në vendin e ashtu quajtur Rana e Hedhur, në Shëngjin të Lezhës, shtrihet një sipërfaqe prej disa mijëra metër katror, kompleksi i bukur me dy hotele. Dy bar restorant është të vendosura në ambientet e brëndshme dhe të jashtme, si dhe një pizzeri me furë druri dhe një beach bar, kompleksi turistik ambasador. Gjëja parë që të bie në sy sapo futesh në këtë resort është gjelbërimi. Aty ku tabloja e bukur panoramike me ndërtesa elegante dhe moderne, ku ofrohet relaksioni i plotë dhe të jep një mundësi që s'duhet humbur. Hoteli me 4 yje dhe me 50 dhoma e 10 suita, me pamje të gjitha nga deti, ajër të kondicionuar, televizor dhe frigobar, si dhe shërbimet për çdo dhomë, të jep mahnitë ambienteve me kushte të parametrave bashkëkohor dhe mjaft të përshtatshme për të rritur dhe fëmijë. Ky resort ka një personel mjaft të kualifikuar dhe tejet miqësor, të cilët bëjnë të pamundurën që çdo pushues të shijojë kënaqësinë në maksimum. Ka një pistë me ambient e parkimit nga të dy krahët, ku në mes të ndarjeve të krahëve të parkimit janë me një gjelbërim të përsosur të pishave dhe palmave. Në fund të kësaj piste ndodhet një disco bar, gjë që është në një pozicion mjaft të mrekullueshëm në mes të detit, ku të rinjtë kalojnë edhe fundjava me mbresa të pashlyeshme. Çdo gjë është praktike dhe me finesë.
keni zgjedhur juve Resort Ambassador që të kaloni pushimet tuaja këtë verë? Po kemi zgjedhur se së pari udhtojmë prej Grubeti. Na si më thonë na përshtatet se vepë udhëtimit dhe pika e parë jemi në vendin tonë. Kemi qef edhe për shembull vendin tonë me kalu pushimet. Keni zgjedhur pikërisht resortin dhe plazhin e këtij resorti. Çfarë ju ka bërë më tepër përshtypje? Për shembull në ditën e sotme, ishte dita e parë juaj për sot këtu? Jo, dita e dytë. Çfarë ju ka bërë më tepër përshtypje? Po, të gjitha. Si plazhi, si pushimi. Këtu jemi me disa shqiptarë të Kosovës të cilët jetojnë në Zvicër dhe kanë zgjedhur Resort Ambassador për të kaluar pushimet e tyre. Mund të na thoni ju lutem pse pikërisht Resort Ambassador? Se më pari mikpritja është tepër e mirë, për atë arsye kemi qenë djetë, çdo vit kemi ardhur këtu. Është shumë mirë mikpritja, domethënë shërbimet, këtë është diçka okay. Pavarësisht rrugës dhe të gjitha pengesave, juve keni ardhur në Shëngjin dhe pikërisht në Hotel Ambassador. Pse pikërisht kjo hotel? Pikërisht vetëm se është mikpritja tepër e mirë. Domethënë na kanë përshtypje të mëdha çdo vit që kemi ardhur, shërbimi, njerëzit kanë qenë domethënë shumë mirë kanë qenë. Edhe për atë arsye na kemi ardhur këtu, kemi zgjedhur për herë më parë. Kemi 4-5 familje këtu, që kemi ardhë bashkë, me shoshni, me familje, dhe më hëmë gjdo vit. Edhe është plazha shumë e pasër, dhe më hëmë është tepër e pasër, është shumë mirë. Kime. Po ushqimi si vë duke, qëfar preferon juve më shumë që e keni specialitetin tuaj dhe nuk doni që t'i largojni asaj? Këtu më shumë di që më ka pëlqyë në Shqipëri është peshku. Jemi këtu me një tjetër zonjë, e cila ka zgjedhur Resort Ambassador të kaloj pushimet e saj verore. Përshëndetje. Është dita e parë juve, e juaj këtu? Po, dy parë. Ju vini nga? Vim nga Kosova, po jetojmë jashtë. Mund të më thoni ju lutem, pse juve nga Kosova jetoni jashtë dhe zgjodhët pikërisht këtë resort për të kaluar pushimet tuaja verore? Dhe gjumë fjallë të mira dhe në përqenë. Qëfar ju? Qëfar e bëm, ka ishte veçantë këtë resort që juve zgjodhët pikërisht që të vinit këtu? Shërbimi, pastërtia, njerëzit të afër, të dashur. Në të përse do është hera parë që kemi janë këtu, do të kalojmë një javët. Sa ditë do të rini këtu? Një javë. Besoj se e keni shëtitur të resortin, në cila pjesë ju ka bërë më shumë për shtypja? Kjo pjesa nga plazhi është më mirë, është mirë. E shiua ditën? Shqiptarët, të cilët jetojnë dhe punojnë në Zvicër, kanë zgjedhur këtë resort për të kaluar pushimet e tyre verore. Mund të na thoni ju lutem pse zgjodhët pikërisht Resort Ambassador për të kaluar pushimet tuaja? Po, na kemi vizituar tjera vende, Durrësin, Vlefonë, po shumë na ka pëlqyer ky vend. Ky restoran, ky hotel, kjo plazh shumë e pastërt. I keni vizituar të gjithë rajonin bregdetar të Shqipërisë dhe kishë ngelur vetëm Shëngjini? Po, edhe tjera të kemi vizitua, po mjaft është i bukur, vend i bukur. Si e gjetët juve Resort Ambassador? Po, mes internetit kemi shikju dhe deshtëm të vim, këtë dhe na pëlqejsh, fort, bukur është, vend i bukur i pastër, është shërbimi mirë, nivel kështë qëndruar është. Rakonta që la tua eksperienca kua? E ho scelto questo posto sotto consiglio di una mia cara amica, una mia amica di scuola albanese, che mi ha detto c'è questo posto bellissimo in Shëngjin in cui potresti andare e fare il mare, perché io abito a Reggio Emilia e lì non c'è il mare. E niente, quindi ho deciso di venire qua una settimana in vacanza e mi sono innamorata, veramente, sinceramente non me l'aspettavo. E una volta qua, ovviamente la posizione è perfetta, cioè il mare davanti, questo mare bellissimo, è molto chiuso, quindi neanche troppo affollato, alle nostre spalle le montagne, una cosa bellissima.
Poi le camere sono molto comode, mi sono trovata bene anche a livello di pulizia, che è una cosa per me importantissima. Il personale è fantastico, disponibilissimo, è stato adorabile, fanno molto ridere anche i camerieri, sono stati tutti molto accoglienti e mi sono trovata davvero bene. Se dovessi consigliarlo, sinceramente sì, assolutamente, e mi sono innamorata proprio del calore albanese che qui mi è stato dimostrato, oltre che il posto, ragazzi, è veramente pazzesco, incredibile, mi sono stradivertita, musica tutto il tempo, molto bello e niente, adorabile, grazie. Restoranti ofron një menu të pasur me asortiment dhe cilësi, ku mund të shijojnë specialitetet e mrekullueshme të kuzhinave tradicionale dhe europiane, ku peshku i egër dhe frutat e detit nuk do t'ju mungojnë për asnjë çast. Këtu ju do të përjetoni pushimet që do të mbahen mend gjatë në kujtesën e memorjes tuaj. Plazhet tona janë të bukura, por në Resortin Ambasador ka gjithçka të përgatitur me veçanti. Ka ujë, kondicioner, brenda tarifës së dhomës janë të përfshira edhe shezlonet e plazhit. Ka një kontrollerash për fëmijë, gjenë qetësi dhe rregull, si në plazh, ashtu edhe në ambientet e brendshme të resortit. Këtu gjithçka është e rregulluar, ka atë që na duhet, rehatin, lehtësin dhe me shumë mundësi për të kaluar një mbrëmje të mrekullueshme. Përshëndetje, ju vini nga? Nëse ka pari për të pushuar në Shëngjin, sepse është një plazh i pastër, i qetë, edhe pse natyra është e pastër, hoteli është shumë luks, kushtet janë të mira, kuzhina është tradicionale, gatimet gjitha. Keni ardhur? Ndihemi rehat këtu, prandaj kemi ardhur të pushojmë me familje. Pse zgjodhët që të kaloni pushimet tuaja në Resort Ambassador? Ka 5 vite rallë si në Shëngjin. Shëngjini është në ndërvejnë që zhvillu mas shumë të prej kove të fundit në Shqipëri. Plazhat janë shumë të mira, uji i pastër, gjitha gjanat janë rregull. Çfarë i pëlqen më tepër në këtë resort? Ujiti, plazhat, njerëzit, e sjellshëm, mikprit, këto gjana janë. Po ushqimi si ju duket? Ushqimi mirë, në rregull. Çfarë pëlqeni juve më shumë që ju shijon nga ky restorant? Po peshki më shumë. Resort Ambasador është i vendosur në veri të qytetit të Shëngjinit, aty mbi shportin e vjetër jo më shumë se 500 metra larg këtij porti. Ambasador në rritje të popularitetit për pushuesit në plazhin e bukur, ajo që të bën përshtypje është padyshim pastërtia e plazhit dhe rëra kurative e pasur me jod. Turistët nga Evropa dhe SBA-ja kanë gjetur këtu një mjedis mjaft të pastër dhe mjaft të sigurt për të kaluar pushimet e tyre. Duke shijuar koktejlin tuaj freskues në yje apo me valle deri në agim, është një vend i mrekullueshëm absolut gjatë stinës së verës. Turistët e huaj dhe vendas mund të gjejnë në Resortin Ambasador atraksione të shumta që i përmbushin pritshmëritë e tyre, detin e plazhit rënor shkëmbor si dhe malin me pishina aty pranë. Eksperienca tashmë e fituar nga mikpritja shqiptare, të gërsetuara me dhunti të natyrës, bëjnë të mundur pushime të paharrueshme këtu në Resortin Ambasador.